Një aksident automobilistik ka ndodhur rreth orës 11 të kësaj të hënë në aksin Pogradec-Korçë, ku dy automjete tip Ford dhe Benz kanë qenë duke u dhotuar në drejtime të ndryshme, janë përplasur, por fatmirësisht pa dëme në njerëz, vetëm dëme materiale. Në vendngjarje kanë mbërritur menjëherë policia për të zbardhur rrethanat e këtij aksidenti, si dhe për të normalizuar trafikun pasi është një aks me lëvizje më të madhe. Duhet theksuar se ky nuk është aksident i parë në këtë aks. Aksidentet të shumta kanë ndodhur dhe vijnë të ndodhin për shkak se kjo rrugë është burim aksidentesh, kur nuk mundëson as sinjalistikën dhe as një standard tjetër, edhe pse është një rrugë nacionale.